Ministria Jashtme e Republikës Shqipërisë u mor me apatet e mandatit të ambasadores amerikane. Ky ishte një skandal i cili nuk ka ndodhur as në kohën e Enver Hoxhës. Enver Hoxha i jepte drejti, mos i mbyllte fare marrëdhëniet diplomatike, por nuk thonte të merrte emrimin dhe shkarkimin e ambasadorëve të huaj. Kjo nuk koha tregoi që Ministria Jashtme e Republikës Shqipërisë nuk e bëri rastësisht këtë shantazh diplomatik.